duhet të vrapojnë për para makinave për të kaluar rrugën. Vizat e bardha në qytetin e Durrësit prej kohësh janë zhdukur nga asfalti. Semaforët e dalë jashtë funksioni, ngjajnë me relike të shëmtuara në shtyllat ku janë vendosur. Përballë mungesës së sinjalistikës, siguria e jetës së qytetarëve durrësak vihet në diskutim. Gratë fundit e kanë mjaft të vështirë të qarkullojnë në rrugët e Durrësit pa rrezikuar jetën e tyre. Me thënë të drejtën, bashkia se ka vrarë mendjen për këtë çështje. E ka zënë me tavolina, me ndërtime, ja, aty në qendër ka qenë ulishte. Është skandal fare. Durrësi tani shkëlqente më para, tani është zero. Pamjet janë marrë në kryqëzimin pranë stacionit të trenit, një nga zonat më të populluara nga këmbësore automjete. Këtu qytetarët përballen çdo ditë me rrezikun. Ato nuk i duan rrobat. Ato duan që sa më shumë vriten, aq më marr të shkojë. Prandaj ju bëjmë thirrje, si të majtëve të djathtë, të bëjnë vija të respektohet populli, të respektohet njerëzit. Për mendimin tim janë të domosdoshme dhe shumë të bënë sa më shpejt sepse lund me jetë njerëzish. Këmbësor të shumë të nëzitojnë kurse të tjerë, presin që drejtuesit automjeteve t'ju japin për parësi. Ne jemi të smurë dhe bile një e rast unë që e mëra diabetin këshu rrugës, makina më kalohet t'ja afer, për shatë bëjmë? Vizimi për para zgjedhjeve është domosdoshmëri. Edhe pse një problemi hershëm, asnjë lëvizje nuk është bërë nga bashkia e Durrësit në drejtim të rritjes së sigurisë.